Babai i fëmijëve. Ti e Shko, the jo. po A, posha ja, Arushi ja, vajzës kërkoj time. falje. Nuk të do në fotografi. Gerta, më fal. Nuk të do Më në fal. fotografi. S'kena me Të duke, thesh ti skuqe. Arushi vajzës time me kokë poshtë. Ti vësh dhe ti dy kokra vezë aty. Kuqe, e Çfarë kom pi- personifikon? Na fal, na fal. Çfarë Na fal, personifikon? Se po kanë be? Na Çfarë fal. personifikon? Ma thuj. Sa, na Bëu fal. burr dhe thuje në Fani sy. be kena bo be kuqe. Bëje burr dhe thuje E për çka, unë s'di për çka Çfarë kena. personifikon? Kurgjo, vetëm e kena qitë vezë pa Jo, po lidhje. tiki që tu na Çfarë ushre. personifikon dy vezët Po, aty? në rregull, Unë e kam kërkoj fjalë falje. Çfarë? Kurgjo i çaj ka shaka. A ky i ka kthy? Shaka? Unë s'di pse Shaka, ke kthy Arushi Arushën. vajzës time kokë poshtë me dy vezë, Unë është e kam shaka? këtu me gare. Arushën apo bo si ka Shaka? qitone. Bëu burr dhe thuje. Çka kena bo? Bëu Sipas burr. mendimit tënd, çka Bëu kena bo na? burr, çfarë? Çka kena bo? Kjo po thot kishte se provokim për ty. Po jo, më çfarë ti? Na kjer ky ka kthy Jo. ato kret. Unë e kam kthy Arushën, po, edhe Që e po. kthy Jo. prap, po. Po Arushën me fotot i kam kthy. Mos ju vjen Ama turp. po, ky ka Nuk kështu. ju vjen Okej, nëse turp. kemi Ti mendu diçka. 40, babai dy vajzave, Ma ti marrësh, 42, babai dy çunave. Okej, turp, në rregull. Merrni Arushin e vajzës time, e themi Nuk kam prap. frikë Arusha, I pasha vini dhe Zotin. dy vezë aty. Turp e Vezët ky ka faqezez. qitone. Se s'dume me me. Hajde, me shko. S'du me prish gojën. Ja, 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 tjetër sa e ka ty. Tu të bëj tjetër Turp e po. faqezez. Shka po jo dhuratë. Arushën e kam kthy ti se shtrati. Dyrësira! E Dyrësira! shka jo bre po Okej, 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 kena gabu, kërkojmë Po, falje. më shko. Kanë rëndësi. Fani, po, po, vetëm për fani. Po, dhe Po, na Vetëm për fani. Tana tjera O pasha vetëm për fani. Arushën e kam Di kthy pa o është maj, foto. është majmuni Ka qitë, drejt. normal A, që okej, dihet. Unë veç e kam kthy. E di po E ka dihet, drejt, normal që okej. dihet. Sa Ka sa po, gabu, ka po gabu, ky ka në shu. rregull. Ky jone. Shife, ja, kushtrim. E shef? Mi kanë kthy gjitha mbrapsh? Okej. Arushin e vajzës time kokë poshtë me dy kokra vezë. Qa është kjo? Qa është? S'e di. Nuk e di. Nuk e kupton. Mirë, okej. Me çka i bjen? Ma ma sqaro ti qa është? Po s'po di as unë. Imagjinata e autorit. Imagjinata? Ta them unë imagjinatën? Ha. Qa është me dy gjëra edhe kështu? Ha? Be inshallah se kam pas për ata. Inshallah se Kush kam do që pas për ato, po për qa e kam pas? Po qa di Se po unë, ta oj. kthenin dhe ato e para njerë, Labi e di shumë mirë se ka zënë be, për kokë kalamajve dhe në zot që s'kishte për ta prekur kurrë. Okej. Arushin e vajzës time. E kthejmë kokë poshtë. I kanë kthy gjitha kokë poshtë, po flas gjë për ato? S'po flas. Tani kthejnë ato kokë poshtë. Vezët për çfarë janë? Për çfarë janë vezët? Sti budallak. Një këshill, gjithë se cili e kallzon veten, mos e prish natën me ta. Qaj, zoti i madh. Mos e prish natën bre me ta, të lutna. Lej. Lej. As mos e prish natën me ta, harro. Çka do m'ju? Dyrësira. Veç fol kot me ta. Turp e faqezez. Veç fol kot. Njerëz bre. langaraqër. Lej, mos. Langaraq. Kena party, kena Ka gjua fest. langaraq. Jo, veç lej, mos e it's over, nuk ja vlen, as mos u merr. Mos u merr. Në formë hakmarrje se çaj u ki bosa, it's okay, as mos e meno. Hiç, bonu gati, ndrequ, as mos u merr me ta, të lutna. Mos ja prish natën vetes. Po e pranoj e kam kthy, çka do të thosh? Po e kam kthy. Ajo me çfarë? Vetëm po them diçka. Ai Lodrini ma qiti mu fotën e Ke vetë. me gojë mos fol më kurrë. Ludo, As ti, as ti. veç Ama ni, Mos më po fol. flisni Ludo. kurrë. Bye bye. Kaq. Bye bye. Cep. Bye bye. Langaraq. Bye bye. O langaraq. Bye bye. Langaraq. Fake. Mashtruse. Mashtruse. Typical. Te pjesa që i Po gzat një mos më të emocion. mashtruse, Hajt me bre. një më emocion. Ja ktheva po por zotë po keni marrë. Morëm ju kohë. Po gjithmonë gjanat me tendencë po ndodhin te Po te le Ludo. por këta kanë lujt komplet o burr. Po Le gjë- Arushe ja Po ktheva. s'ka lidhje, nuk çka ka bën te? bërë. Pse po nxehesh? Tana Po gjana se që jo. ndodhin. Po Që jo ti bre, problemet po e kupto tua? kur flas Po ja kam bo, qetë. Pra ja ti falu pa në nesër, qetë, ti pse po Po, bërtet? apet ja pa Em ti nesër, të ja, ja pa nesër. Okej, ti e Okej, ban, po okej. gjithmonë gjanat sa me si kam- tendencë po ndodhin te ti. Po, çka? Është fakt. Gjithmonë gjanat me tendencë po ndodhin te ti. Edhe ti. Po me tendenca dyshimta. Unë e qit, po çka? Po është fakt, fakt. Këta pas. Mos e gjanëm shumë bre, unë e ne kena bë si fani, si ajgare, që e kena zhdryp për katit 3, edhe nuk e di pse e qumë edhe ato vezë, nuk e di pa lidhje, jo me çuk nena. Ti, edhe tash, çaj. ti Por, ke bo. pa, po më na i pita unë një Ti vezë. thash çoj votë, unë thash çoj po tani, po sa nxë sa? Pa kur gjos bën më. Ai e dinte në zemër tonë që s'kena bo. Me çaq. Mos u të bani jo burr. Ai, Me tendencë. Ofa. Ta e dim, ta e din që ne jemi lojtar shumë fort tash, ti posaçërisht.